cili është gjykimi i blerjeve më këste. Nëse do të flasim për gjykimin, nëse do të flasim për gjykimin në parim, është i lejuar. Tregtia më këste është e lejuar në islam. Që do të thotë njeriu paguan më shumë për mallin, por në kohë të shtrirë. Deri sa nuk mbart në vetvete ndonjë pikë e kontratës, gjob ose shtesë për shkak të vonesës. Të thotë për shembull, pagesë në këste përqindja zero. Kur futesh në kontratë, aty sheh që mos pagesa një muaj se vonesa mbi datën 5 ka sankcion gjobitje ose rritje të 1% të caktuar. Themi në këtë rast kontrata është haram. Qose një e zbaton me përpikmëri pa kalu në këto problematika, themi tregtia është e rregullt. Mirë po, problemi është pse pranojnë një kontratë e cila ka në një nga pikat e saj problematikë fetare. Kurse pastaj në qësa i përmbat dhe shpëton për problemit, tregtia është e rregullt, por ai ka bërë gabim që ka pranuar një kontratë që ka këtë lloj problematike. Ndërsa tregtia me këste s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Po mirë, ajo është më shtrenjt se sa po të blehi mallin në dorë, po të bëhe pagesa e menjëhershme. Normal, është më shtrenjt. Sepse është logjike që kur tregtari merr një sasi, një shumë parash në moment, është më e lëvërtitshme për të se sa ta marri shumën e parave për një kohë të shtrirë. Pra një celular i shitur në moment mund tjetë në çmimin 100 euro dhe i shitur në 4 muaj mund tjetë 150 euro. Dhe është normale. A ka kamat, tu s'ka kamat. S'ka lidhje fare me kamatën me internet. Nuk ka lidhje. Kjo është tregti në vete. Kjo është në vete. A lejohet që ta blej një celular për 4 muaj 150 euro? Lejohet. A lejohet që ta blej një celular në dorë 100 euro? Lejohet. Prandaj dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Gjithë problemi kur flasim me tregtinë me këste që është sot e përhapur, futja e bankës si ndërmjetës, pozicioni i bankës si ndërmjetës dhe a ka sanksione në rast vonesash. Kjo është e gjithë meseleja. Kjo është çështja. Dhe Allahu e di më së miri.